As më një shkurt, në Mitrovicë të Veriut, Elektroseveri nuk i shpërndau faturat e energjisë elektrike. Televizioni mervesh se kjo kompani nuk i ka printuar ende faturat. Me gjithë këtë, punonjës të saj u kanë thënë qytetarëve në këtë komun se duhet të paguajnë paushall 25 deri në 30 euro për muajin janar. Mes paqartësish për faturat, asamblisti në Mitrovicë të Veriut, Betim Osmani, tregoj se punonjësit e Elektroseverit i kam paralajmruar qytetarët se në rast se nuk paguajnë tash, do t'ju grumbullohet borgji. Jo, faktura për këtë muaj nuk ka. Vetëm është, ju ka bo me dije qytetarëve që keni një lloj paushalli 25 euro. Sa më mirë është tash me shku mi pagu që funin e muaj të shkurt ose të marsit, kur të bëhet 7.25 ose 30-36, më suan këni që është shumë. Praktika e paushallit pritet të vazhdoj deri në vendosjen e plot të macve. Këtë situat, gazetari Zekiria Shabani e vlerësoj si përpjekje për të shtyrë zbatimin e udhërëfyesit për energjin. Ky tentim për me shty, po vjen prej Elektroseverit, një kompanie që është bërë shumë luft për mu licensu, për me fitu drejten me bërë faturimin në atë pjesë. Në këtë rast është një bashkëpunim Elektroseverit me qytetarët sërb për me gjetë mënyra qysh mos me pagu energjinë elektrike. Sidoqoftë, Shabani theksoi se kostoja buxhetore më nuk rendon mbi taksa paguesit. Tash i metet bara që me ose me pagu vet energjinë e shpenzuar për qytetarëve sërb të cilët e kanë pranu atë energji, ose me gjetë alternativa për me pagu shpenzimin e energjisë elektrike. Pra dikush me pagu atë energji të shpenzuar. Të hënën zyra e regulatorit për energji, e liroj kostin nga bara për mbulimin e humbjeve si pasoj energjisë të shpenzuar dhe të papaguar në Mitrovicë të Veriut, Zveçan Leposavić dhe Zubin Potok. Nga 1 janari, energjia e shpenzuar në këto komuna i llogaritet Elektroseverit.